رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin finnar. Lazër të ndërshëm, nësot dhe të vazhdojmë me ligjeratën të cilën ju premtuam para dy javësh. Ne jemi duke vazhdu hala me hadithin e pengamerit alai salatu wa salam, i cili nga tregoj dhe nga udhroj dhe nga thah largohu një shtatë gjërave shkatruese. Ne folëm për shirkun dhe folëm për seherin magjin dhe folëm për vrasjan dhe folëm pak për kamatan. Përse Allah zërë të ndërshëm, ja kushtuam edhe sot edhe këto minuta kamatas për shkak se kamata është një smuje një smuje e rëzikshme e cila është përnda në shëqërin islame. Mos flasna për shëqërin jo muslimane, se ato janë të zhitur në kredite dhe në kamat, por kjo smuje ka të kalu edhe në shëqërin ton, kurse të qafirat e të jo muslimant është kanë edhe më heret dhe më të madhe. Nuk flasna për ta, Nuk flasna për ta, se pas kufrit nuk ka gjuna. Kur njeriu i bën në kufr Allahot, kur njeriu e mohon Allahon, kur njeriu nuk e pranon islamin, atër gjuna janë shumë të vogla. S'ka gjuna pas kufrit. Për këtë arsie nuk ka shka të flasim për ta, ne të flasim për shëqrin islama, për musliman që kjo smuja u ka shpërnda, ashtu si shpërndat kancerin në trupin e njeriut. Për këtë arsia, për me pastru atë kancer, për me largu do të bot operacion, apo të pret ajo pjesë e trupit, që të arruajnë pjesën tjetër të trupit, e kështu edhe në, dhe të flasna për qështën e kamatas, që të ndalna për i kësaj smuja, mës të shpërndat kanceri në gjithë shëqërin. Lezar, Për nga meri alej salatu wa salam, në ka lajmrua sa prej shenjave të kiametit dë shpërndahat kamata, por nëse nuk është a i cili ka me hangër kamatan, dë ta kapje pluhri i kamatas. A nuk është e vërtetë se si shëshrin, e ka kap pluhri i kamatas, së përflasnë për ata që japë i dhe që e marim. A nuk është të lezër të ndërshëmë, Shkon me ble me i pa të avu një përçindja të ispelen. Lazar. Allahu subhana wa ta'ala, trektin, biznisin, gjithë të në esenës halal. Lojët e biznisëve janë halal. Përveç e gjdo biznis, ka vu regula dhe definicione. Dhe gjdo biznis, që që ka, përfitim fitim, të te për për një mund, si loj i kamatës e ke haram. Për këtë Allah subhanu e ta'ala, e ka bo haram kamatën. Se ty e përfiton dhe ja merë dikuj pasurin pa njërës. Kush jenë ato që marën më shumë, jenë ato të cilët kanë nevoj. Allah subhanu e ta'ala, në ka porosit me azgat dorën atyre që kanë nevoj. Jo me idhën ti kamat, edhe me eshti në bërq, atë halama shumë, le nëse në bërq, po ti eshti në luft me Allahun subhanahu wa ta'ala. Lazër të ndërshëm, nuk ka më katë, nuk ka në gjuna, që është kërcnu Allahun subhanahu wa ta'ala, ashtu si është kërcnu ati kamat gjisë, ati që jabë dhe që merë kërcnim prej Allahut, luft prej Allahut, gjdo të Allahu Allahut ka thonë më boni. Allahu nuk i ka shpol luft aty i cili bon zina, për ka thonë mos ju afra zinas. Allah nuk i ka shpol luft hajdutit, por i prej e dora. E rejnës e këshume radhë, kurse për kamatën, luft i ka shpalë. A i cili jep dhe mërë prej kamatës, është luft me Allahun subhanahu wa ta'ala. Pas ta i kamata vë lezër të ndërshën, kur s'ka bërëqet. Se Allahun subhanahu wa ta'ala, përfitimin ja ka ngrët. Allahun sëtë në Kur'an, jep haqullahu rriba, o jurbi sadaqat. Allahun subhanahu wa ta'ala, janë ngrën kamatës Përfitimin. A kurse Allah Subhanehu e Ta'ala është tonë bëreqetin përfitimin bëmirësis. Allahu e lezër të ndërshëm, në ka të regu se në ka matë nuk ka khair. Kur të regonë Allah Subhanehu e Ta'ala për kënë, atër nuk të jetë ti vlovë jam, për vetë se të pëndohështë Allahu dhe të largohështë për e kësaj. Të largohështë për kësaj, nëse nuk largohesh, se normal, ignoranca e ban të vetën, nuk e din mërë nuk e din shko bosh gjiranti dikuj, bosh kurbani dikujt, nuk e din edhe mujsh të hish në ketë gjuna, por Allah subhanahu e ta'ala, nëse pëndosh të Allah dhe këthesh, Allah subhanahu e ta'ala të fal, lazër të ndërshëm, rezicet e kamatës janë të shumëta, por në këto minuta të shkurt, nuk mund t'i përfshim gjithë, por do t'i cjekim dysa prej tyre që të kemi kujdes dhe pas asaj të vendosë mina, a të blejmë shpij me kredit, a të marim pare me kredit, a të blejmë kër me kredit, a të blejmë plazma me kredit, pas kësaj t'a shohim, neve analijohot, me marë kamat e me blejnë në shtëpi. E në vend që në ti, ato të thonë në vendet e qafira dhe në Evropë a lejohët. Allah e zërë të ndërshëm. Kamata që në tregon për nga meri sallallahu aleyhu sallam, para mendojni që farë rëziki të bje, kamata apo krediti, thot për nga meri sallallahu aleyhu sallam, se kamata i ka 73 derë. Kamata i ka i ka është 7-10 e 3 derë. Ma e voglav e saj është si me bon njeriu u zina me nonën e vetë. Më e vogla. Ka ma i ka 7-10 e 3 derë. Ma e vogla e saj është si me bon zina me nonën e vetë. Allah i në harujtë të, të ndërshëm. E pastaj, pas ti hadithit për nga merit a salatu a salam, me e letrën e njoftimit, me e marë gruën, e me e marë një kurban, një gjirant, e me e qu atje, e me nënshkrujt, me marë kamat, para me ndose si me bo zina me nonën, e cila të ka mbajt në të muj në bark, e cila të ka ushqej, e cila të ka rrit, e cila të ka lajt, e cila të ka pastru, e ti pastaj që kështë të marish kredit, kjo është i parë. Reziku i ditë të vlazër të ndërshëm, i kamatës ashtë, se hadithin që në ka ardhë nga Ibn Mesudi, radhja Allahu anhu, thotë se ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, zdo njëri që është tonë pasurin e vetë me kamatë, thot për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, zdo njëri që e shton pasurin e vetë me kamat. Pre kamatës, thot. Fundi i ti, i pasuris, është paksim dhe shkatrim. Hadithin transmiton i bën magje, Allah së të ndarsham dhe imam Ahmed i hadithi është i mirë. Do të thot qaj person që të me u bo pasanik me kamat, e me kredit, nuk ka mundësi, nuk ka mundësi, fundi ti do t'i paksot pasuria dhe do t'e shkon në shkatrim. Dëgjënja këtë në të qëdicme që në tregonë në rëna rëfej doktor, thot, isha me një shtetë për shteteve të muslimanve, tha më lemrohët një shok që e kam pas ma herët. Tha je filon doktorit ti, thash tha shpa. Tha kam dëshirë ho gjinderum, doktor inderum, që të takohna me ti të ham drejk nesër, tha shmo ban halal nuk kam mundësi, s'kam ka, për shkak do të thoj për Zvicër, kam disa takime atje, tha hoq, unë jam filani, filani, më kujtoj thë shëqrinë e më hershme, thash, atëher eja pas namazit të sabahit. Nuk do të marrë thë shumë ka, i thash, eja pas namazit të sabahit. Erdh, pas namazit të sabahit, morëm rrugën dhe më qojmë një vend, një objekt shumë i madh një ndërtim të fabrikës sa kështë fillu me regullu. Tha diçka të mahnit shumë i mafë. Pastaj tha më tregoj, tha këtë fabrikë dojna me e bo për ushqim të baktive. Por, nuk kishim para që të ndërtojmë vetë, tha morëm prej dysa bankave me kredit. Pare. Tha pasi që ndërtuam dhe bom njërë dykun, kur në vinë dokumentat se këtë ndërtim që keni fillu dhe është ma njërë dikon, ashtë të vendi u shtrisë. Ta na e morën në kretë. Shkoj, pas taj tha bletëm një vend tjetër, prap me kredit me kamot. Pas i që fillu dhe ati dollë, e stacionave të trenit toka. A dha të thana e morën. Tha shkuën dhe afer 5 vite kështu më radhë, tha kamata na ushtu edhe shumë fisa që kemi marë. A herë, nuk isha zgjede tjetër, zdyshin që ka me ba, më kapën e gjyqë, më morën gjdo pranë, gjdo pasuri, që e kam pas edhe timën në e mëntim. Tha më dretu, a ka mundësi ty me nëjë bankë islame me në qitë prej krize. Tha shmi jebë dokumentat. Dhe shkuëm në atë bankë, në atë kshilën e bankës islame, që ka ashtë, dhe kur i pan dokumentat dhe borgjat, tha ki është pas ka zhytë në ka mundësi me ngrojtë këtë njëri. A peshe nëse donë që pasurin tënë dhe të të me kamat të ashtojsh, kështu të gjenë vla Nuk shtot pasuria me kamat, përshka se fundi saj është humbje dhe shkatrim. Tre, për nga sallallahu aleyhu a sallam, në tregon hadithin, nga sumra të bin gjundum. Për nga meri Allah të vlezër të ndërshëm, bas namazit të sabahit, kur ka dhënë selam, u ka këthije, dhe i ka vetë sahabët më ka po në kush në i andër. Që ja komenton andërën, tha i ja. Pas taj për nga meri Allah të, tha unë e kam po një andër. Andërë është e gjatë për nga meri të alej salatu e salam, po unë e vetëm atë pjesë, të rezikut të tret të kamatas për në akhirat sot më mora ato ti personat dhe heca. Mbrin të më tha me një lum, një pjesë të hadithit vetëm për e ceki. Tha ish një lum, a ti tha plot me gjak. Me gjak. Sa në tojke një njeri ati mrejna. Në tojke. Dojke të dalën në bregdet, në të thad. Sa tha një njeri ati në të thad, sa tha i kish dogur në dorë. Dogur në dorë. Tha sa u afrof ke ka fundi, ke njeri i gjoj ke më gur, dhe im shoj ke ngoj dhe u kthev ka tje ku ishtë. Thash, qka është hali këti personit, që në tonë në gjak, dënë me dollë, ki tjetri, nuk e lenë me dollë, im shonë dhe këthen ku ashtë. Thot, kjo është kamadzija. Kjo është kamadzija. Kjo është që merë kamot. Kjo është që jepë kamot. Kjo është që hanë kamot. Lezër të ndërshëm para më ndo që farë dënimi kënë akhirat. Katër, për nga meri sallallahu aleyhu a salam, në ka të regu se personi që hënë në kamatën, lazër të ndërshëm, është si kur me bo zina me 36 gra. Para më ndo një dënimi një është, gurzim për të martumin. Dëtësot që kamata është rezik për shëqërinë e shkatron shoqërin e vlazër të ndarëshan, për këtë duhet të kena kujdes, të pëndohna të Allah Subhanahu wa Ta'ala, mos të nëmbashtron kjo të dunjo, mos të në luft me Allahun Subhanahu wa Ta'ala, për shkak se lufta me Allahun është rëzikshme, fa dhe në biharbin min Allahi orë rësuri. Shpallën, tregonjë në luft për Allahu dhe për nga mirit e lajë salatu o salatu. Para mendo, do të thot të jadit që në shkrujmë për kamat, do të thot që ti mu jetë luftu me Allahun, prit e sulmin. Përket, thot një doktor, pse Allahu ka thonë lufti ka shpal ati që merë kamat? Pse nuk i ka shpal luft ati mushrikit që i bon shok Allahut, që i bon ortak? Urëcija e kësaj thot se shirku, ai që i bon shirk Allahut, i bon shok Allahut, i kthejë domi këti personit hinë gjahënem dhe usas. Kurse kamata, ashtë që i bandam vetës dhe shoqëris. Vetës dhe shoqëris. Kush e pru këtë kriz globale, ashtë kamata Allah e zërë të ndërshëm. Ashtë kamata e cila e ka pru këtë kriz në këtë ko. Kurse prindit ton ma herët, kanë jetu me kal e gomar, me dru e me plehë, dhe kanë ndërtu, dhe kanë hedhë, dhe kanë rrujt, ka 10 fmi, kurse sot me pare, me vis karta, kredit karta, gjepat, koletrat, na janë trash prej kartelave të bankave të kreditit, nuk kena mundësi dy fmi të dopti u shqejmë, edhe atë frig në ditin me nisa, s'ka risk. Kjo është kriza e kamatës u lezër të ndërshëm. Kjo është rezultati i kamatës dhe ai që menë kamatë u lezër të ndërshëm, e cekëm në khutban, para asaj që kaloj, se është si kur njeri unë kur ta kapje shejtoni, kur ti hinë shejtonin në trupë. Keni pa? Shkërpullët, nuk din shka ban, i hapsit, bërtet, qka s'ban? Kjo është të lezër të ndërshëm, ai që merë kamat, të regon një gjalosh i ri, për babën e vetë, që ka punu me kamat. Për babën e vetë, që ka punu me kamat. Sa shka me po, u tranof kë Në venë që në nuk ja këthe në haj që ka marë në kone vetë. Trenohet, sora haj, për ketë ki djallohë shëllës të ndërshëm, thotë, sa aj që merë kamat dhe jep kamat dhe jeton me kamat, i haron thmin të vetë, duke të nëntue të grumbullon pasuri. E haron të edukon thmin e vetë, e haron të edukon e vladin e vetë, duke duke, koni jetur, duke obosi i trenë, veshme mlethpare, veshme mlethpare. E haron të Thot ki djal, baba em thot pasurin e kish prej haramit, gjith. Në të rëllofen gjarën kret. Thot baba em thot e kish dhe pasurin prej haramit. Kamat, shpion ton, u sërvov ka alkoholi në sofrën ton pa mahabet. Thot krejt haram. Thot një ditë prej ditve, normal, kur të kete kikështu, thot jetoj shan lagjen ma të mirë, Isha vendin më të mirë, hajen haje, veshjen veshje, parën parë, kerin kër. Tha por një ditë tha nga të shtëpisë tonë aty ku isha banesën tonë tha, është një xhami e madhe. Një ditë isha tha në Ballkan, duke ligjëru Hoxha Ibrahim tha më ran vesh fjalët e tij dhe më erdhën në ambël. Por duke fol Hoxha tha e cek një hadith i cili më trishtoi. Cili hadith? Tha tha Hoxha, çdo të sop Lëzër, dëgjoni, gjdo të sop e mishit që rritët me haram. Se ne hamë haram. Kur të është haram? Rritët trupi pi vogël, pi vmi bot i mafë, pi 50 cm, 40 cm, po bot 1 m3 të jepre, aj, aj, njën dyban vaki mbra në dikosh. Gjdo të sop e mishit që rritët prej haramit, kamat është haram. Thot, aj, trup e miriton zjarëmin. Tha, kërë e dëgjova kështu, dola prej balkoni, drejtë shkova hinë në gjami. Kërë hinë në gjami, si kur se si i lash gjithë në basë shpine. Dëgjova hoqën, fillova të bona njeri i regull i gjamisë. Fillova të dalë prej shpijes, mos të rinë në shtëpi. Të me hitë prej shtëpijes. Tha, nuk hajsha me ushqim me prindrit e mi me familjen time. Së hajsha ushqim, se e dyshe që krejtë haram. A trupi e më shritë me haram. Zjarë më pritë më pritë ka. Tha, kër u ullëshin ato sërvojshin loje, loje ushqimet, tha, unë e një kaqore djath edhe një loje ushqimi më i lirë para vetës. Së preksham asë ushqim tjetër, asë as, as gjatë. Tha, filloj nona ime të mërzitët dhe të shkatrot për mërzitë, që kam ko djali i cili nuk pëhanë, që ka e gjatë. Dytë pas dita, u bindë edhe nona ime. pendu të Allahu, filloj namazin. Dytë pas dita, tha, u pendu edhe motra ime për vetë se mbet baba i cili prej mendje masis nuk unë nështrofke, vlesë të ndeshë. Mbet baba prej mendje masis nuk unë nështrofke, për tha unë, nana dhe motra ime tërnatën duke lutë Allahun, o Zot, uzoje babën tonë. Tha një ditë prej ditëve, prej natëve, tha për dëgjoj nanën duke qajtë, duke lutë Allahun, o Zot, udhëzoje burin tem. O, Zot, lecoja dhe ndryqoja zamran që të pendohet, të largohet për këti mëkatit, kur tha një dit u zgjova në mëngjes, pa e kërkoj babin tim, kur pesho keq shishet e rakisi kishtë thëj, i kishtë gjyt jashtë. Kur më pa, tha më përqafoj dhe më shtërëngoj fort, tha falemenderit o biri im, i cilit ju bën e shkak të largohëm për këti haramit, Tha, mos ke dar, do ta pastroj shtëpinë time prej çdo sendi që i dhron Allahu subhanahu wa taala. Pas sa ditëve vetha, pastruam prej haramit gjithë, ka pa përdore babën tim dhe shkuam në ligjërat, në xhami te Hoxha Ibrahim dhe aty ishim me xhamat rregull. Kështu o vëllezër të ndershëm, u rahatu kjo familje. Tha prej atë ditë kena një lumëturi dhe knatësi, lezër të ndërshëm, në familjen tonë, kështu në rëfen në gjarën këtë jallash, e tash a në me blej shpi me kredit, e banes me kredit, e me marë pare me kamat për biznis e me marë e kështu me radh, dhe ta shohim pjesën e ditë të khutë bëzë lezër të ndershëm, a le në shtetet e Evropës, cëjën qafira, a bën me marë prej atyre kredit, lusëm Allahun që Allah të e pasë të në zembra tona prej e kësaj për e kë إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid Allah zartan darsham pa mar parasis si do të jetë halli si do të jetë situata nuk lejohet të marrna dhe të blejm as një sent me kamat me kredit kredit i ke haram nuk lejohë të bledh diçka me kamot me kredit, se jenë luft më Allahun subhana wa ta'ala, dhe kjo është pajtimi gjithë ulemanve të dinit Allahun subhana wa ta'ala, për vetë se do të shka dun të ju mbashtrojnë, dhe thojnë ban të marsh për banes, kjo është fetfa e gabuar, dhe a i të merë për të shti në gjahnem, ke kujdes prej ati i cili të jep fetfa me blet banjes apo shpi me kredit, ke në vendin ton, apo ke në Evropë, ku do që të jesh e ke haram, thot i bën kudame, el magdesi, rahimullah, është haram, thot të mirët kamata në shtetin e kufrit, të jo muslimanve, ashtu si është haram të mirët kamata në shtetin islam. Makati është një, nuk ndryshon, nuk lejohat. Pse? Thot se Allahu qart e ka thonë Kur'an. Thot Allahu haram e riba, Allah e ka bë haram kamatan. Mba një ment, a 275 në suratul bëkara. Mba bë një ment, ajeti 275 në suratul Bakara, këthehu një të shpia kush ka Kur'an, në gjuën Shqipe, në të ledzon këto ajetet, pishtë 75 të penset e posh, kush s'ka, mujnë e të dhurojmë ne të gjamia, inshallah, Kur'an në gjuën Shqipe, dhe le të ledzojsh vetë, se të shka thotë Allah subhanahu wa tala për kamatën, s'ka nevojt veti shhoqë, Allah qartët, jau ka bo haram, kamatën, usasë, Ska muhabet këtu. Pastaj të Allah të të kuran, Ja, ejuha lëzina, amanu të të wa dharu ma bakja minë rriba, o ju të cilit kini besu Allahot, keni frigë Allahot, dhe lenja hiq një dorë prej kamatas. A do t'i shka ma qartë se kjo? A ke nevoj ho gjallar me vetë? Allah do t'i shka një dorë prej kamatas. Nëse keni frigë Allahot, nëse jeni musliman, nëse si musliman, atër grajë që ka dushban. Pastaj vllav jam, si don të blej kerr dhe shtëpi me kredit dhe me kamat, çish don me konë rahat me gruan tande pastaj. Çish don me konë rahat me fëmijën tan. Vllazër të ndarshëm. Kam pas një rast që më taku me një person në Evropë. Dhe më thot, hoçi ndërrum, çep 20 vit apo më shumë apo më pak sot me gruan kur si jemi për lajt. Kur si jemi dhnu. Çdo ar sy dy bilbila duke kesh. Tash si kemi blet banesën, na ka hije flaka. Së mujna mu, mu balafajqu për lafë në më njerë, në zonë belaja. A thumë mësë në kanë bëna bon, i sentë. E i këshire, po e le dëzëm pa kur anë, thë i s'kini të bon. Thëmë prej kur ka hi kjo bela, thë të si e kina blej banesën, e kemi rëgullu, e kemi rënëvu, prej që ati ka fillu belaja. Vëndë thë mu rahatu, thë neve në ka hi belaja. Thë shë më bon halal, sa pare ke blej? 200.000, 300.000 euro. Thë shë më shala, Allah, pas ka dhonë bërë On po të ngjoj Allah të paska ka dhënë berëchat 200 mijë r 300 mijë r sa jo morr hoç urt berëçeti me kredit rrofshin bankat Ah mashallah Rrofshin bankat po thash pse e ke blej sa më rahatu Pse e ke blej për mialon fëmijëve ai rahatu sa jo hoç për kundrazim bela i ke shpall luft Allahut derisa e kon me çira nuk i ke shpall luft Allahut ke pas rahatim me gruan tande dhe me fëmijën tande prej atë ditë që i ke shpall luft Allahut ke blej shpi me kredit, ke renovu me kredit, dhe Allah në subhanët ala ta ka ngrajt rahatin me gruan tanë dhe me fëmijën tanë, ta ka ngrit qëtsin dhe të ka thonë, jeta tash ilumëtër nëse donë me haram. Lusëm Allah në subhanët ala, që Allah të ne pastran shpia tona prej krediteve, prej kamatave. Lusëm Allah në subhanu e që Allah të i bën zemra tona të orenjë krediti dhe kamaton. Lusëm Allah në subhanu e që Allah të angren këtë bela prej shuqëris ton. Lusëm Allah në subhanu e që Allah të ne ishton bereqetin. O lezër të ndërsham, mos kena frik prej riskot, se Allah u ka premtu për riskon, kush i ka frik Allah, Allah i qonë risk, Allah ja aqel dirë, mos u mbashtro me këtë smuje se vetëm se vetën tonde, lusallon, e shkatron veten tënde. Lut Allah subhanahu wa që Allah të na ruan prej kësaj smuje vëllezër të ndershëm. Lut Allah subhanahu wa që ato të cilët janë në këtë bela, Allah t'ia ja mëson të pendohen dhe të kthehen te Allah subhanahu wa të dalën sa më shpejt prej krediteve dhe nëse jenë zarë, jenë ngusht, le në e më kërko lutjet e Allah, salat i që lë rrugë, lu salon subhanu e tala që Allah të në fali më katët të ona, dhe të në bashkon gjithë dhe në gjenët të lë firdos, në bëni halal pak për zjatën, pa ishte e nevojshme për këtë shështje me fol vlezër të ndërshëm, wa akimu <të>